Indrit Aliu, një person me precedent penali dënuar në vitin 2011 për mashtrim me pasojat të rënda rasërish në prangat e policisë policisët tiranës për të njëjtën vepër penale të kësa premton të tendera në Ministrin e Infrastrukturës dhe Energjisë. Denoncimi një biznesmeni u bëshkak për njësën e timeve që u finalizuan me operacionin The Eye, që qoj sërish në pranga 39 vjeqarin. Burimet të policisë stanë për reportëve, sa i kishte hapur edhe një zyrë për të bërë më i besuashëm për viktimat të cilve u premtonte se do t'indihmon të me tendera në Ministrinë e Infrastrukturës, kërësisht në aktivitetin e minierave dhe të ndërtimit. Si pas policisë, në liu u premton të biznesmenve herë se ishte vetë zyrtare herë të tjera, se kishte njohje në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe kundrejt pagesave, mund të jep të tendera që ata kërkonin. Policia bërit e ditur se nga verifikime të kryera ka rezultuar se kështetas në përmjet mashtrimit ka përvecuar shumë ato konsideruash parash nga biznesmen të ndryshëm, duke u prezentuar si zyrtari lartë në institucione dhe në këmbim të shumave të parave ju ka premtuar atyre tenderat të, të ndryshëm. Burmet policore thanë se pas denoncimit të marë nga biznesmeni i mashtruar, e timi ka evidentuar edhe disa rastet e tjera ku 39 vjeçari ka mashtruar si për marës të tjerë. Një aktivitet të njashëm i ndritaliu e ka ushtruar edhe më parë pasi në vitin 2011 është dënuar për mashtrim me pasoja të rënda. Aso kohë i dyshuar ju arrestua në Greqipa zjetra denoncimeve të bëra, ndajti në tiran për mas Si pas dosjes, në 24 shtator 2008, a i ka registruar në QKB Shëqërin, Descent Partners Consulting, ku ishte urtak i vetëm. Objekti aktivitetit ishte konsulenca juridike dhe fiskale për individet dhe shëqërit trektare, si dhe të gjitha aktivitetit që lidhen me fushën e ndërtimit. Në nemer në kësaj shëqërije, si pas prokurorisë, si liu, ka ertuar kontrata me shëqërit të ndryshme si për marse, për kryen e punimeve të ndryshme ndërtimore, në për Shqipri, por pas i pagesa nga këto shëqëri, në formën e sigurimit të kontratës, a i nuk i ka likuiduar ato për punimet e kryera. Si pas prokurorisë për të dukur i besuashëm dhe se përfaqëson të një shëqëri serioze, Aliu ishte shfaqur në programe televizive kishte sponsorizuar emisione, pretendon të se kishte njohje të shumta në institucionet qëtetrore dhe se në zyrë në bante foto me figurat të njohura publike përfshirë dritujës të lartë të policisë e kosë dhe personajet të lidur me politikën.